Për herë të parë shpaloset koleksioni venecian, 600 libra e harta të shtypura për gjatë periudhës 1473-1800 ekspozohen për publikun në bibliotekën kombëtare. Shplurosja e këtij koleksioni u shoqërua edhe me një zbulim unik. Libri vitit 1874, botuar në Venecia, surprizoi dhe studiuesen dhe kuratorën shkencore Elizabeta Sciara. Në këtë koleksion zbulova dhe një libër të rallë. Është kjo kopje unike në botë, të cilën ne gjeta mes këtyre thesareve. U habita se si kam bërritur në bibliotekën shqiptare. Kopja e dy letrave ardhur nga obori i mbretit Filip për Papa Piu dhe në mbretit të Napolit, në të cilën bëhet fjalë për përgatitjen e ushtrisë së Turqisë për të barkuar në Mal dhe në vende të tjera. Gjithashtu përshkruhet rrethimi Vranos, ku ndodhet mbreti i Algjerisë, me një numër kompanish, këmbësorësh dhe kalorësish. Drejtori i bibliotekës kombëtare, Piro Misha, e vuri theksin tek domosdoshmëria godinës së re për të ruajtur këto thesare. Sepse vetëm kështu do arrim të treqim vëmendjen e opinionit të gjithë qytetar për të nxitur para së gjithash realizimin sa më shpejt të projektit të godinës së re që duhet mund dhe duhet të ruajt manazhoj më mirë pasurinë dhe fondet ka kjo bibliotekë. Ndërkohë që kuratorja Alda Biçoku thot se këto antikuare kanë përmbajtje historike, shkencore, letrare e geografike, ku veçon vepra që lidhen me Shqiprinë e autorët shqiptar. Janë emrat e njohur të botimeve të autorëve të njohur si Barleti, Dimitër Frëngu, Koroneli, i cili ka trajtuar hartat e të gjithë trojeve të Ballkanit dhe të Shqipërisë, sidomos Shqipërisë me toponimet e tyre të vjetra. Gjithmonë është diskutuar për sa i përket edhe botimit të Busukut. A është në Venecia? Mendohet sepse akoma nuk e kemi të sakt. Kemi në Venecia edhe të Bogdanit, veprën e vitit 1691, Nimfalibri e Veritat të Bogdanit, por disa prej tyre janë akoma të diskutueshme se ku janë botuar dokumentet e parë të gjuhës shqipe. Ekspozita do të qëndrojë hapur deri me 4 nëntor. Në salën shkencore të Bibliotekës Kombëtare.